Lënda, Gju Shqipe, klasa e 5B. Tema, trajtate shkurtra të përimit vetor. Rezultatit e të nëzënit. Nëzënësi dalon përimrat vetor në rasat përkatëse, katëse, dalon trajtate shkurtra të përimrave vetor, kryon fjali përdor edhe trajtate shkurtra të përimrave vetor. Fjallë kyqë, përimr vetor, trajtate shkurtër, lakim, rasë situata e të nëzënit, tabela e lakimit të për emrave vetor. Metodat, rikujto një hurit, punë drejtuar, shkrim i drejtuar. Rikujtojmë që janë për emrat vetor? Për emrat vetor, zë emrat në fjali. Ata janë përfajsuesit e tyre në fjali. Për emrat vetor lakohen ashtu si emrat. Për emrat të vetës së parë dhe të vetës së dytë, përdoren vetëm për njerës. Kur përdoren në fjali, për emrat vetor ndryshojnë si pas rasave. Tu keni tabelën e lakimit të për emrave vetorë që gjendet në faqen 169 të tekstit të gjuhës Shqipe. Si që shikoni, vetaj parë dhe e dytë e për emrave vetorë nuk përdoret në rasën gjinore. Ata shëqerohen me fjalët më, na, t u i e u i Këto quhen trajta të shkurtra të përemrit vetor. Në rasën dhanore dhe kalzore, ata shoqirohen me dy trajta, një të plotë dhe një trajt të shkurtër. Trajta të shkurtra të vetës së pare dhe të dytë janë të njëjta në rasën dhanore e kalzore. Zakonisht, trajtat e shkurtra qëndrojnë para foljeve. Për shembull, un e thirra, po ajo s'më dëgjoi. Trajtat e shkurtra janë me ngjyrë të kuqe. Për të gjetur rasat e trajtave të shkurtra, drejtojmë pyetjet: Kujt, cilit, për rastin dhanore. Për shembull, mua më dhuruan një libër. K, cilin, për rastin kallëzore. Mua më ftuan në shfaqje juve ju e erdi një letër. Kujt? Të rast të kemi në rastën dhanore. Ju, ju lavderua në klasë. Kë? Kjo është në rastën kalëzore. Tani e ke radhën ti. Në ushtrimi një dhe dy në faqë 170, në nënvizo me të kuqe për emrat vetor dhe me blu trajtët e shkurtra. Shembul, a i ankohet në për motrën, Kush ankohet? A i, për emër vetor. Kujt i ankohet? Asaj i, në këtë rast i a ja me blu, është trajtë e shkurëtër. I olën e shihia gjdo mëngjes, kë shihia, atë e, pra në këtë rast kemi trajtën e shkurëtër e. Ushtrimi 3. Talor rasën e për vetor dhe vendos trajtën e shkurëtër që duhet shembul, një fjalli ku mungon të trajta e shkurtër. Fjalli e dytë është e plotësuar. Ty të takoj mësuesi. Ty, për emër vetor, rasa kalëzore. Të, trajta e shkurtër, rasa kalëzore. Të tyrë shtëpije, ushtrimi gjashtë. Kryoj gjashtë fjalli, për emrat vetor të jenë rasat të ndryshme ju faleminderit që më ndoqët. Ju uroj të gjithëve një ditë të bukur.